Jemi rikthyer në program, në këtë pjesë të fundit do të shkojmë diku, si të shkojmë ne gjithnjë në këtë kohë të teknologjisë, sepse këtë mëngjes do të flasim për dy fusha që bëhen bashkë, në një për festivaleve i vetmi në Europë dhe në botë që bën bashkë filmin edhe librin, i vetmi i këtij lloji që bashkon të dyja gjinit, dhe jam shumë e lumtur që këtë mëngjes kemi nga Cinelibri, nga festivali, Themeluesen edhe drejtoreshën artistike të festivalit, ekskluzivisht për herë të parë në një televizion në Shqipëri. Ajo është me ne për të folur për festivalin, i cili ka 7 vite që mbahet dhe këtë herë është në ditët e tij. Jacqueline Wagenstein është këtë mëngjes me ne. Good morning from Tirana, Jacqueline. Good morning. Ajo na flet ne nga Sofia, nga Bullgaria, të kumbahet festivali. We are very honored to have you this morning with us. I know it's difficult and the schedule is very busy during the festival, but we're happy to have you this morning in the show. Po I them që jemi shumë të lumtur. Be with you as well, and thank you for the invitation. Jemi shumë të lumtur që e kemi, sepse kohët janë vështira edhe agenda është e tillë, dhe njëkohësisht po na thotë që ndihet mirë që është me ne. This year the festival is held in difficult times during a pandemic. Last year and this year. How challenging was it? Po I pyes sa e vështirë ishte ta mbaje festivalin. Sorry, just a bit to translate. The pandemic is challenging the entire cinema industry, and it's been 2 years we are holding the festival during a pandemic period. So of course this is very difficult. We have certain lockdowns in Bulgaria, which demands to close all cinemas. But right now we have the opportunity to screen movies with 30% capacity. So that's how the festival is held, with 30% capacity, and without the green pass yet, because in Bulgaria we have a very low level of vaccinated people. Pra, Jacqueline po thotë që ka qenë shumë e vështirë këto 2 vite për ta organizuar festivalin dhe për të pasur komoditetin e duhur, por në Bullgari është e mundur kjo sepse dhe vaksinimi ka qenë në nivele më të ulta dhe kanë mundësinë tani dhe po shfrytëzojnë mundësinë që të shikojnë filma me 30% të kapacitetit të tyre. If literature is the bread, then cinema is the wine of the imagination. This quote is written in the official page of the festival. And I want to ask, is it a quote that has always inspired the journey of Cinelibri? Yes, the journey Cinelibri is a festival which shows adaptations, which links literature, the big literature, to the big screen. And we show some of the best examples of the latest year with the connection between these both arts, which are probably the most loved arts. Yes, we think the connection between them is very prolific, and everything we do for the selection shows that they can have a really good marriage. Atëre Elsa e pyeti sepse ato ka një slogan dhe thotë literatura është ushqimi, pra buka e letërsia dhe kinemaja është vera e imagjinatës, edhe pyeti se pse keni ardhur në këtë konkluzion, edhe përgjigjja ishte që janë 2 nga artet më të bukura dhe lidhja mes tyre duhet të jetë shumë e pastër dhe duhet të jetë shumë e bukur, dhe kanë kuptuar që lidhja e artit të librit dhe të kinemas ka sjell figurat më të mëdha si të letërsisë dhe të kinemas të madhe në këtë festival, duke e bërë një nga festivalet më të rëndësishëm në Europë.
Në fakt, Jacqueline po na shpjegonte që Cinelibri është pikërisht një festival I cili bën bashk librin në një mënyrë që të gjitha kryeveprat botërore dhe ato që janë best seller, më të shiturit, vinë dhe ekranizohen përgjatë ditëve të filmit. Dhe pikërisht duke mbetur këtu, ajo është edhe një botuese ndërkohë. Being a publisher, Jacqueline, as you are, has this been a strong impact to create a festival that brings this symbiosis between film and books? Yes, normally as a publisher, we always look for books that have been adapted to cinema being the most popular art or the best way to reach the biggest public. So of course, when we read a book, we know it's a good story and it can be very well developed on the big screen. That's how the idea of Cinelibri started, but right now Cinelibri is an entirely independent organization which is mostly based on cinema, and it has an independent existence. So during the whole year I'm a publisher, and during 1 month in October I'm a festival director. Pra, Elsa e pyeti, duke qenë dhe publikuese dhe duke u marrë me librin gjithmonë, a ka qenë dhe kjo një shtys për të krijuar këtë festival dhe përgjithshta po, sepse ka dashur gjithmonë edhe si publikuese që gjithmonë të kërkoj këto libra që janë edhe në kinema, duke qenë se zgjerimi dhe mundësia që kinemaja ofron mbi vëmendjen që ka ky produksion është më I madh dhe kështu dhe lindi ky festival edhe rëndësia që ka. Dhe ajo gjithë vitin, pra tha që është publikues, dhe vetëm një vit që mbahet festivali, është drejtore artistike këtij festivali, dhe shumë e rëndësishme ky bashkëpunimi mes dy arteve. Last year, the motto of the festival has been Sentimental Education, as a tribute from one of the famous writers, Gustav Flaubert. Does Cinelibri has a motto this year? Yes, the festival has a motto every year, usually related to big figures in literature, which with this motto we are trying to find a theme and to unite the films we are showing in some way to the public. So this year we are celebrating 700 years from Dante Alighieri's death. So the world is celebrating this big anniversary, as well as Cinelibri, and that's why the motto this year is Divine Comedy. Këtë herë, motoja e festivalit, çdo vit festivali ka një moto. Unë në fillim të pyetjes, po I thoja Jacqueline që vitin e shkuar ishte Sentimental Education në nder të shkrimtarit Gustav Flaubert. Këtë herë, në nder të 700 vjetorit të komedisë hynore, pikërisht motoja e festivalit është Divine Comedy, që është komedia hynore e Dante Alighieri. Pra gjithmonë ka një linjë që ndiqet. We're very curious because in Albania, libri means book, the book. Yes. Why is this? Why is Cinelibri and not Cine something referring to the book? Why this choice? This source? We refer to books, Cine as cinema and Libri as books. In Latin, Italian, apparently Albanian. So yes, it's Albanian too. Yeah, it's a neologism which connects books and cinema. Yeah. Na pra ne ishim kurioz sepse Cinelibri, duke ardhur dhe fjala libri nga shqipja, edhe menduam nëse kishte një lidhje, por kanë zgjedhur nga latinishte e italishte, më sa duket edhe nga shqipja që është gjuha jonë. Një prej ekranizimeve në festival ka qenë The Name of the Rose nga Umberto Eco, ardhur me regjinë e Jean-Jacques Anod në festival. Last year, the honorable chairman, if I am correct, was Jean-Jacques Anod. Yes. Can you please tell us the jury members of this year and the honorable chairman of the festival?
Yes, the festival is an international festival that has a competition, and the competition, the jury of the international jury gives an award for the best adaptation of the year. So we have had very interesting personalities from cinema and book world through the years, as well as you mentioned Jean-Jacques Hano. This year we have again 5 members of the jury. The president of the jury is Guillaume Laurent, who is famous mostly about his scriptwriter of the film Amélie, for which he was nominated for Oscar, but he also has other nominations as well for Oscars for the film, the animation I've Lost My Body, as well as many others international awards, and he's also a writer. We also have Burhan Kurbani, who is the winner, the big winner of last year with the movie Berlin Alexanderplatz, which was presented in Berlinale last year. Also Caroline Bongrand, also a scriptwriter, and 2 directors from Bulgaria, director of duo with Kristina Grozeva and Petar Velchanov, who are one of the most successful abroad Bulgarian directors with 3 movies, The Father, Glory, and Lesson, that have many international recognitions in the biggest festivals around the world. Please let me translate that. Shumë e rëndësishme për ta thënë këtë, Cinelibri përveç se është I vetmi në llojin e tij, përgjatë këtyre 7 viteve ka mbledhur emrat më të rëndësishëm që vijnë nga industria e filmit, qofshin këto në petkun e antarëve të jurisë, por kryesisht edhe në kryetarët e jurisë. Regjizori I famshëm Jean-Jacques Hano ka qenë vitin e shkuar, ndërsa Guillaume Laurent është këtë herë në rolin e kryetarit të jurisë, është skenaristi I filmit famshëm francez Amélie, dhe një sër emrash të tjerë që Jacqueline përmendi si antar jurie, ndërto edhe ai I cili ka realizuar filmin e famshëm The Father, ku ka qenë pjesë aktori Anthony Hopkins. Shumë e rëndësishme. Do jenë pikërisht 5 antar të jurisë që do japin edhe çmimin e fundit për adaptimin më të mirë të një libri në film. Do jenë dy regjizor bulgar që kanë një famë përtej Bullgarisë dhe janë versuar shumë me filma ndryshëm si The Father, plus do jetë edhe fituesi I vitit kaluar të këtij festivali, I cili do jetë në juri, pra do jenë personalitetet shumë që do japin çmimin e madh që është adaptimi më I mirë I librit në film. Meqense festivali është në ditët e tij, Jacqueline, I wanted to ask, apart the jury and other details we wanted to know, how many movies were this year and still are in and out of competition? Usually you have around 50 movies. We have had 60 and 70 movies, but this year there are a little less, 49, because of the pandemic. Zakonisht po e pyesja për filmat që janë që konkurojnë në konkurim ose jo, janë rreth 50, thot ajo, në festival, po këtë herë për shkak të pandemisë, numri I tyre është pak më I reduktuar. I saw at the Facebook page of the festival that Sean Penn is, one of Sean Penn's movies is screening this Friday, the finals. Një nga filmat që ka realizuar Sean Penn me të bien do të jetë premier në festival. Yes, the festival is premiering for Bulgaria, one of the latest movies that have been presented to the biggest international festivals such as Cannes, Venice and Berlinale. So in the competition you can see the new Sean Penn's movie that was in competition in Cannes. Again, from Cannes competition, you can see Nani Moretti's new movie, as well as Ildiko Enedi new movie. You can see the Golden Lion winner with The Happening. From this year, the Golden Lion from this year.
Pra po thot që shumë produksionet të cilat kanë bërë gjire në për festivalet ndryshme të rëndësishëm në Europë si në Cannes, në Venecia, do kenë premiere e tyre edhe në Cinefilmi, do shikojmë filmin më të ri të Sean Penn me të bijën e regjizorit, të cilët pati premiere në Cannes, gjithashtu premiere në Cannes pati edhe regjizor të ndryshëm dhe siç tha dhe në fund The Golden Lion do jetë fituesi i çmimit The Golden Lion do jetë pikërisht në Cinefilmi këtë vit. Cinelibri. Cinelibri. Friday 21st is the award ceremony. I guess it's the final moment which brings all this work done. Yes, actually the closing of the festival is on 31st of October, and the awarding ceremony was the winning movies. But yes, we are having a very big ceremony on the 21st, where the international jury will hand the award to one of the mentioned films, and this is one of the biggest theater hall on the Balkans with normally 3,500 seated places, but now with the pandemic we are allowed to have only 900 people there. Pra do jetë ceremonia përmbyllëse le të themi që do jap çmimin e fundit pasi festivali ka kohë që është duke u përgatitur, duke pasur zhvillimin e saj. Me datën 21 do jepet pikërisht çmimi i madh nga juria për adaptimin më të mirë të filmit, ku po flitet edhe për pjesën e pandemisë që situata vazhdon të jetë e rëndë dhe nuk do jetë gjithë kapaciteti i mundur për ta parë dhe për të qenë pjesë e ceremonisë, por do jenë vetëm 900 personat që mund të shikojnë këtë festival. Në fakt, përveç ceremonisë mbyllëse, Jacqueline sapo e përmendi që festivali vazhdon deri në datën 31, pavarësisht mbrëmjes së çmimeve, dhe dua ta pyes pak çfarë do të ndodhë në ato ditë pas çmimeve. You mentioned before that after the award ceremony, the festival continues until October 31. What will happen during this time? Well, we have special events every day. So these are not only screenings, but we have different kind of meetings with Q&As with the crew of the screen movies. We also have Bulgarian movies screening. We are also lucky to screen the new Dune. So it's also part of the program starting from 22nd. We have some international guests on Zoom, but in the theater hall, so they speak directly to the public. For instance, we are waiting to have the meeting with the big American scriptwriter and director Oliver Stone, who is also presenting his new book in Bulgarian, In Search of Light. Është shumë interesante ajo që do të ndodhë në fakt përgjatë këtyre ditëve pas çmimeve, sepse Jacqueline po thotë që ka gjithmonë diçka të re për të ndodhur në festival, do të ketë edhe takime të rëndësishme me figura të kinemas që vinë dhe janë pjesë e festivalit, ndërsa një prej atyre filmave që shfaqen ekskluzivisht është filmi i famshëm Dune i regjizorit Denis Villeneuve, dhe gjithashtu edhe Oliver Stone, i cili do të prezantojë edhe librin e tij më të fundit që është In Search of the Light gjatë festivalit. Unë dua të bëj një pyetje, nga që anglishtën e more sot ti në dorë. Ilsa, nëse ato kanë një goal, siç thon amerikanët për festivalin në ndër vite dhe çfarë mund sjellin ndryshe. Which is the next goal to achieve about the festival? Do you have something prepared, something different for next year? Firstly, we hope the pandemic will be over next year. Also, it's already, next year will be the 8th edition of the festival. So the festival has a big tradition and a lot of public in Bulgaria. And we very much hope for more international recognition, as far as the festival is the only one
big international festival with international jury, which is entirely devoted to the relation between literature and cinema. So we hope to have more and more international recognition, because what is happening here is a very, very beautiful symbiosis between the most loved arts, and we are managing to show to Bulgarian public really the latest achievement of cinema and literature. So we hope will be recognized. Ajo që po thot Jacqueline e para për pyetjen tënde është të mbaroj pandemia, dhe ne urojmë që vërtet vitin tjetër gjërat të jenë më mirë. Duhet viti 8 i festivalit dhe pjesa tjetër është që të kenë një mirënjohje më të madhe ndërkombëtare, sepse ajo që mirënjohje më të madhe të festivalit, sepse është i vetmi në që bashkon bashkë ndërkombëtarisht që bën bashkë librin edhe filmin. Jacqueline, very good luck in the awards this Friday. And we hope next year we, personally, the two of us can attend the festival in Sofia. Sure. You are welcome. Thank you very much. It was a pleasure. Thank you. Thank you so much. Have a good day. You too. Thank you. E falenderojmë shumë Jacqueline dhe urojmë shumë që vitin tjetër të jemi dhe ne të shohim ca filma nga Sofia. Ne do shkojmë patjetër, po ne do themi goodbye edhe emisionit, sepse erdhëm në fund edhe për ditën e sotme, do shikojmë nesër si gjithmonë orën 7 të mëngjesit. Ditë mbarë, përpafshim.